Shtetet e Ligës Arabe përkrahin një intervenim ndërkombëtar kundër qeverisë në Siri pas dyshimeve për sulm me gaz kimik që është raportuar se ka vrarë më shumë se 1400 civil. Një rezolutë e miratuar gjatë një takimi në Kairo e bën përgjegjës se regjimin sirian në tërësi për sulmin e 21 gushtit dhe ka bërë thirrje për ndëshkim dhe hetim të gjithë atyre që janë të përfshirë nga tribunali ndërkombëtar. Deklarata është bërë derisa ligjvënësit amerikanë në Washington po e diskutojnë iniciativën e presidentit Barack Obama që të marrë aprovimin e Kongresit për një sulm ushtarak kundër regjimit sirian. Të dy dhomat e Kongresit pritet të marrin formalisht në konsiderat kërkesën e Obamës për autorizim më 9 shtator. Sekretari i shtetit John Kerry dje ka thënë se dëshmitë e siguruara tregojnë se regjimi sirian ka përdorur gaz sarin në sulmin gjatë të cilit sipas Washingtonit janë vrarë 1429 civil.